Në tre vjetorin e fitore së lëvizjes vetëvendosje në zgjedhjet e 14 shkurtit të vitit 2021, disa nga qytetarët e Gjakovës kanë vlerësime të ndryshme, sa i përket punës së kësaj qeverie të drejtuar nga kryeministri Albin Kurti. Disa i vlerësojnë lartë arriturat e kësaj qeverie, disa të tjerë mendojnë se duhet të punohet më tepër. Po i bjerëm shkurt të trup, kur më mirë së konë, që tri vjet e këtej. Ku mendoni që është punu më tepër e ku më pak? Po, s'ka kur fart meta Albin Kurti, gjitha i ka në regull, po këta tjert nuk leon. Vam që kë kam ndërmar një shka shumë kundra sërve. Dhe me tash është, jemi knaqen, na si grubeqar, unë jemi si 16 vite atje, jemi knaqen shumë. Gjithë kund nga pak, aja është mija, jo më cek vetëm e një pik, tjerat milionanash, për mendimin tim. Kur këtë jetën tame, unë nuk kam më thonë ku gjo mirë për tanë, për kërkon, nuk du t'i tash për që tash, po këtë jetën tame, sa që vërijet i kom ru, unë i knoqen që më konë heq. Ma te për, më nëjë që du t'më punu edhe në infrastrukturë pak është në Kosovë, sidomos kjo rrugë ajo në Kaklina, o shume e lomë është të thëmë më ndryshe, duhet me investu edhe në rini, duhet të investohet edhe Kosova ka nevojë gjithë ka për të investohet se jena pak masë edhe me punë edhe me paga. Si e vlerësoni punën e qeverisë Kurti? Hishtë mirë. Pse? Pse sështë i mirë. Sështë për popullë. Një tjetër qytetar thotë se Kurti duhet të tregohet më i kujdesshëm në marrëdhëniet me ndërkombëtarët. Qeveria Kurti, për mendimin tëm, më bukur s'ka që shbohet se ashtë një qeveri s'ka qenë. Po, e ka personalisht popullit për vete e ka një gabim që nuk për ndëgjën të hujtë, bërësin ndërkomtare. Do më thonë përpunën me kokët vetë. Ne imi popull i vogël. Nuk është mirë për shumëllë më prish me Evropën e ma Amerikën. Për ndryshë o të shku mirë. Hajë një s'ka. Ato për që ata është blerësu me ato vota. Si pas analistëve Gazmir Aci dhe Arton Demhasaj, kjo qeveri nuk ka sjellë ndryshime të mëdha në zhvillimin e vendit, por kanë theksuar rolin e ekzekutivit në vendosjen e sundimit të ligjit në pjesën veriore të vendit. Është rezultat jashtëzakonshëm qasja ndaj veriut, e sidomos në shpartallimin e grupeve kriminale në veri dhe jo në hyrja në bisedime me grupe kriminale sa për qeverisë koalicionin në Prishtinë përmes listës sërbe. Unë mendoj që rendi ligji në veri, lufta kundër krimit, kontrabandës, mbi 15 laborator narkotikëve janë mbyllë në veri. A di çfarë dëmi të madh janë shkaktuar Kosovës nga ato laboratorë, jo vetëm në aspektin financiar, por edhe në aspektin njerëzor. Mund të themi që relativisht ka qenë qeverisje e dobët, për shkak se në aspektin e mbrojtjes nuk është se ka pas ndonjë reformë ose ndonjë ndryshim të madh që mund të veçin e prekshme për qytetarët, pra nuk ka pas ndryshime as në aspektin e arsimit, as në aspektin e shëndetësisë. Sa i përket Vereut, mund të themi që ka pasur disa lëvizje, për shkak se tash mua atje policia është më prezente, mund të themi që të grupet terroriste që u vërtetu me rastin e 24 shtatorit në Banjë Skonë në një farë mënyre pak a shumë e largu nga pjesë. Vereut po frymon pak më lehtëshëm se sa që ka frymuar është para 2 apo 3 viteve. Lëvizja vetëvendosje në zgjedhjet e vitit 2021 kishte fituar mbi 50% të votave, duke e formuar e vetme kabinetin qeveritar.